Në listën e gjatë të kandidaturave për kreun e Partisë Demokratike të Tiranës, kryetari i Forumit Rinor, Sokol Oldashi, është më i votuari nga seksionet e nëndekve të kryeqytetit. Oldashi shpreti gatshëm për të kandiduar për këtë post. Jam një nga pretendentët dhe sigurisht që do të mirëprisja mundësinë që mund të më jepin strukturat për kace që vendosin përfundimisht për të kandiduar për postin e kryetarit të Partisë Demokratike të Tiranës. Është posti meriton të gjithë konsideratën, respektin dhe përkushtimin. Midis sa listet gjatë do të ketë një përzgjedhje, do të bëhet në rrugë statutore dhe unë shpresoj që do ta kapërcej edhe atë fazë. Ndër personat e propozuar, pas Oldashit është seleksionuar si kandidati më i votuar Bujar Nishani, aktualisht sekretari i përgjithshëm i Degës së Tiranës. Pra në konferencën e Partisë Demokratike të Kryeqytetit, që do të mbahet pak ditë para mbledhjes së kuvendit të partisë, do të përballen Oldashi dhe Nishani.